Problemet në cilat ka sot shoqëria shqiptare janë kaq shumë sa që nuk di ku ta fillosh dhe nuk di ku ta mbarosh. Dhe kjo vjen si rezultat i këtij instalimit të kësaj kaste kriminale që jo vetëm po i varfëron shqiptarët çdo ditë më shumë, por po ju merr dhe atë moment të fundit që është shpresa. Sot shqiptarët duhet marrin fatet e tyre në dorë. Fatet e shqiptarëve nuk mund t'i mbajnë në dorë politika. Fatet e shqiptarëve janë në duart e shqiptarëve. Prandaj, të gjithë së bashku për të arrëzuar dhe për t'ju krijuar shqiptarëve dhe për t'ju kthyer shqiptarëve shpresën që Shqipëria është shtëpia e tyre. Që Shqipëria është një vend evropian dhe e ardhmja e shqiptarëve është vetëm bashkimi evropian dhe asnjë ardhmë tjetër.